Vizita e parë zyrtare e ministres së re të mbrojtjes së Maqedonisë Radmila Shekerinska u realizua në Shqipëri, e ftuar nga homologja e saj Mimi Kodheli. Gjatë takimit kokë më kokë, por edhe me delegacionet respektive, ministrja shqiptare Kodheli konfirmoi bashkëpunimin e ngushtë me ushtrinë e Maqedonisë, si dhe garantoi se Shqipëria inkurajon reformën dhe përpjekjet e qeverisë së re në Shkup për anëtarësimin në NATO. Procesi i zgjerimit NATO-s është një proces i pandalshëm. Dhe integrimi i plot i vendeve të Ballkanit Perëndimor në Aleancën Atlantiku të Veriut është e një rëndësie vitale për paqen dhe stabilitetin në rajon dhe më gjerë. Mbështetjen që ne japim plotësisë aspiratave euroatlantike të popullit edhe të popullit Maqedonas dhe përgjithsisht të vendit tuaj ministre janë ato që ju dini, por që ne do të vazhdojmë, jemi këtu për të thënë se do të vazhdojmë ta mbështesim Maqedoninë në rrugën e saj integruese drejt NATO-s. Ministrja e Mbrojtjes e Maqedonisë Radmila Shekerinska deklaroi se ka diskutuar me kolegen e një vendi mik si Shqipëria për rreziqet e përbashkëta që i kanë nosen të dy vendeve dhe reagimit të përbashkët. Kemi diskutuar për çështjet e rreziqeve të përbashkëta, që kanë vendet tona në luftën kundër fundamentalizmit dhe çështje të tjera të kërcënimit terrorist, duke konfirmuar bashkëpunimin e mëtejshëm në çështje të tilla. Faktet tregojnë se jo vetëm në bilaterale, por edhe në nivel rajonal, Shqipëria e Maqedonia kanë realizuar projekte të mëdha, siç është karta e Adriatikut, të cilën e kemi nisur me Kroacinë në vitin 2003. Dy ministret diskutuan edhe për çështje aktuale, kryesisht mbi luftën kundër terrorizmit, por edhe krizën e emigranteve.